I vetëpërjashtuar është i vetëpërjashtuar, nuk ndryshon asgjë. Tani pse e birëson ky apo ai politikisht këtë apo atë, kjo s'është puna ime. Birësimet kanë ndodhë dhe ndodhin në gjitha kohërat. I gëzofshin ata që birësojnë. Kaq, kaq është puna. E birësuar, iku, mori fund. Po të mos birësohej do ishte ai. Zoti Po, ai Zoti zgjodhi. Berisha, a nuk Të lutem, është të lutem tani se nuk kam kohë të merrem me atë problem. Zgjodhi vetë birësimin, iku, mori fund. A është shenjë frike kjo nga ana juaj për të patur Ervin Salianjin përballë, sepse shumë kush mund ta shohë edhe si shenjë frike? Mund ta lini të kandidojë dhe të shihni se sa mbështetje ka. Tani e thatë gabim këtë, se unë që është e vërteta, kam shumë kënaqësi të kem rival. Dhe në gjitha kohrat unë kam patur rival. Po, kur tjetri birësohet, bën zgjidhjen e tij.